Parashikimi i motit për ditën e sotme ja çfarë do të ndodh me temperaturat në Shqipëri, Maqedoninë Veriore, Luginën e Preshevës dhe Mal të Zi. Parashikohet të mbajë një mot me diell dhe kthjellët. Temperaturat shënojnë rritje të lehta. Mot me diell dhe stabil do të mbajnë edhe ditët e ardhshme. Temperaturat do të shënojnë një rritje të përditshme dhe kjo do të jetë vala me forte nxehtësisë verore deri më tani në këtë sezon.